I diskuton do të gjitha me partnerin. Pse, çfarë nuk diskuton? Po e zi, po e zi, vetë çfarë që ka me familjen do të zgjidhë vetë. Një diçka që nuk e diskuton do me partnerin. Un kam profesion influencer Instagramin, ai është murator. Do thot më prish kjo, më bë ajo, më bë. Un thjesht do e ngjoj, po ç'do i them un pastaj në fund? Po nuk e di. Hajde të bëjmë story, s'do të më muratorin. Po ç'do të kam murator, e do, s'ka ndonjë problem, e do. Po ç'do ti gjej personin që të përshtatet ty, nëse nuk. Po ai përshtatet më, po s'ka lidhje me profesionin. Ne përshtatemi çdo lloj gjëje tjetër, po jo profesionin. Po, dhe ti nuk e diskuton vetë profesionin. Ska, nuk kam si ta diskutoj edhe unë të diskutoj një gjë në lidhje me Instagramin, ai nuk flas më dëgjoj. Ti do të them që nuk kam informacion. Nuk do më japë asnjë lloj. Nëse po diskutojmë për marrëdhënien tonë dhe ne të dy, kjo është diçka që është brenda ne të dyve, ne rregullojmë. Mund të vuajmë brenda vetes. Pastaj gjëra të gjitha që është jashtë me buton. Çdo gjë do të kohën e vet. Pra në moment që ti je më ngërç, më mirë lëri pak hapësirë, pa kohë që tjetri të reflektojë, të mendojë dhe të qartësohet. Kuptoj këtë hapësirën, domethënë çfarë nuk kupton, lëri pak hapësirë. Për çfarë dhe çfarë lloj hapësire? Po mos e ata kafen e mëngjesit, nuk u bë çamedi se ngelin 3 ditë pa e pije. Nuk u bë. Po kjo xhelozia e pruar për mendimin tim dhe do ta kesh gjithë kohën në kontroll. Lëre ta pije kafën vetë se nuk e mori komshia, jo. Çfarë është? Edhe xhelozia, edhe çfarë? Po si se ka xhelozi ose sivitet, ëh? Jo, shpejt se dua ta shpjegoj këtë gjën. Do ta shpjegoj shpejt se 1 minutë shumë shpejt, do ta shpjegoj shumë shpejt. Nëse un dua të pi kafën e mëngjesit me të, të zgjohem duke parë sytë e tij dhe të diskutoj se si dua që të mëci dita sot, do të marr një mendim nga ai për diçka që mua më ka bërë të ndiem keq, kjo nuk është xhelozi, djali dashur. Kjo është që un di të di ta dua dhe di ta respektoj atë njerëz. Kaç? Po 3 ditë. Nëse ai nuk ka dhënë pikë, po shameti, po shameti. Po ja tani sa mora 3 ditë, mund të marrë edhe më shumë. Unë atë ku ai gjojmë këtu janë gjithë dhe kanë dëshirë. Po jo, po ka logjikën që 3 ditë se pida kafe në aty tani. Ti nuk ke më. Ai është gjithë të bisedë që molla e sherrit është telefoni.